Banda Frymore e Shkodrës ka qelur si parin e aktivitetit dyditor në kuadër të takimit ndërkombëtar të bandave Frymore, I organizuar nga Bashkia Shkodër, Teatri Migjeni dhe Qendra Kulturore Pjetër Gaci. Aktiviteti u mbajt në sheshin para Bashkisë Shkodër. Bruna Keqi, përgjegjëse zyrës së kulturës pranë Bashkisë Shkodër, tha se në këtë konkurs marrin pjesë 8 banda Frymore nga Shqipëria, Kosova dhe Mali I Zi. Këtë vit është edicioni I dytë I këtij lloj aktiviteti. Pjesëmarrës në këtë aktivitet këtë vit do të jenë 8 orkestra frymore nga Shqipëria, Mali I Zi dhe Kosova. Shpresoj dhe besoj që ky lloj aktiviteti do të japë një frymë dhe një risi këtyre trupave të cilat duhet të thënë që janë mbarti një histori pas vetes dhe kanë veçantinë e tyre edhe të funksionimit, por edhe të artistik. Gjithsesi, unë besoj dhe shpresoj që qytetarët shkodranë do të dinë të presin këto trupa të cilat në nderojnë me pjesëmarrjen e tyre në këtë aktivitet. Kujti Malia, dirigjenti bandës frymore të Shkodrës, vlerësoi rikthimin e këtij konkursi pas disa vitesh. Bashkëpunime të tilla I shërbejnë të ardhmës së këtyre trupave. E ne jemi para një fakti që vitet e fundit realisht janë zbehë e këto trupa në rrafshin kombëtar, për mas më thonë se në një pjesë të mirë të bashkive apo të qyteteve janë shkri. Më duket se rinisja e këtij aktiviteti kombëtar që disa vite përpara bëhen në Sarandë, rinisja dhe normalisht rinisja në Shkodër kanë vlerë edhe për ta rikthyer këtë traditë, por pastaj zhvillimi në Shkodër ka një histori të gjatë. Mendoj se është qytet që I takon jo thjesht si qytet I artit, por si qytet I themelimit e kësaj trupe. Dhe unë mendoj që ballafaqimi I këtyre 8 trupave që e përmendi edhe Bruna që janë prezente, do t'i shërbej një herë rrallë parë për të nxjerrë konkluzione gjithë secila palë për vete se ku duhet shkojmë me këto trupa, sa brestrina duhet me afru, ku jemi me të ardhmen, por pastaj edhe për mënyrën se si këto trupa menaxhohet nga bashkitë respektive. Aktiviteti do shtrihet edhe në datën 12 maj ku bandat frymore do të interpretojnë në sheshe të ndryshme të qytetit të Shkodrës. Në Teatrin Migjeni do zhvillohet ndërkohë koncerti Gar, takim ndërkombëtar I orkestrave frymore.